siç u thash në pjesën e dytë jam me mikun tim të ngushtë, me shkrimtarin, studiusin, semiologun, botuesin e revistës së njohur kulturore peizazhe të fjalës, Ardian Vebiu. Ardian, mirë se erdhe në ADN. Faleminderit, mirë se u gjetëm, mirë se u gjetëm. U rigjetëm edhe një herë. Ka qenë një periudhë e ngjeshur kjo për ty, Ardian, që kur ka ardhur, sepse ju e çoni jetën në Tiranë edhe në New York, por kjo periudhë, kur vini në këtë periudhë, kjo është shumë e ngjeshur me ju, me aktivitete, me votime. Filloj që... Dhe unë do të doja që ta fillonim në mënyrë që të japim mundësi, si tu ashtë trajtimit atyre argumenteve për cilat ne jemi takuar sot. Unë duha ta nisë me një aktivitet që ka tërhequr vëmendje dhe ju kini mbajtur një peshë të rëndësishme aty. Kjo është konferenca që u mbajt për Shqipen midis gjuhëve europiane. Indo-europiane që është kjo këtu. Çfarë ishte kjo konferencë? Kjo ishte një konferencë që e organizoi Akademia e Shkencave e jona në bashkëpunim me Universitetin Ludwig Maximilian të Münihut. Ishte një bashkëpunim. Dhe ideja në fillim ishte që të diskutoj rreth artikullit të revistës Science, i cili para diçka më shumë se një vit u botua dhe bëri një farbuje në Shqipëri. Dhe u botua në atë kohën kur këtu blonte ajo, ishte ai afshi ma turbologjik ishte arritur, po. Kaza, ose ai blonte. Ishte një artikull që hapte një shteg të ri në indo-europeanistik, shumë i vështirë për të kuptuar, sepse autorët përdorin një metodë që lingvistët në fakt nuk e njohin. Ajo kërkon ekspertizë statistikore, matematikore dhe në programim kompjuterik. Por, të paktën, premisat e punës të tyre dhe konkluzionet mund t'i ndihnin. Se çfarë ndodhi aty brenda për brenda në ato kutinë e zezë, nuk e dim akoma. Megjithatë, rezultatet e artikullit, ato të dhënat për kohën kur Shqipja ishte shkëputur bashkë me një dy gjuhë të tjera nga trungu indo-europian, ata dhanë një datë që ishte relativisht e hershme, dhe më dhënë 6.000 vjetë para të sotmes, u përkthyen në një entuziazm në opinionin publik, të pa shpjeguar në fakt, po ne kështu i përgjigjëm këto gjëra, pati një lloj reagimi pak si futbollistik kështu ndaj kësaj. Edhe po dhe akademia vet u interesua për këtë artikull sepse e paraqiste historinë e hershme të Shqipës në një dritë të re, do të thënë rrugën që kishte bërë Shqipja për të ardhur nga Kaukazi në Ballkan, e tregonte ndryshe nga teoritë e deri tashme. Më thënë, nxirrte sikur kishin kaluar në Paranadol, etj., s'po futem në ndësira, po ishte një gjere. Dhe thash, akademia u interesua, opinioni publiku u interesua, dhe erdhi u lindi ky mendim që të bëjë një konferencë ku të diskutohej për rezultatet dhe reperkusionet e këtij artikulli. Me disa indo-europianistë nga më të mirët që ka sot në Evropë. Me kalimin e muajve pasaj, u kuptuaj që ndoshta dhe mund të zgjeroj pak tema e konferencës, mos bëj vetëm për një artikull, se në fund-fundit një artikull nuk mjafton, edhe u bën në përgjithësi për indo-europianistikën dhe Shqipen në momentin e tanishëm, para historinë e Shqipes ose marrëdhënies e saj me trungun. Dhe në fakt, pjesa e parë, seansa e parë e konferencës, kishte ndërhyrje nga disa nga emrat MNZ të fushës dhe ishte e niveli shumë të lartë për mendimin tim, aq sa mund të kuptoja unë. U than gjërat e reja, janë njerëz që studiojnë aktivisht indo-europianistikën, por në këtë kontekst kanë një sy të hapur dhe për Shqipen. Nuk janë albanolog të mirë fillë, por Shqipen e kanë në konsideratë, që është gjë e madhe. Dhe në këtë rast radhe ishte edhe një nga autorët kryesor të artikullit, foli dhe ai. Në përgjithësi, unë e konsideroj sukses të madh konferencën, sepse u fol për këto gjëra në Shqipëri, në Tiranë, si dikur. Më thënë, Tirana e rjetoj atë lavdin e të kjanit. Shkëllqimin që kishte, kur ishte krye qyteti studimeve mbi Shqipen. Pastaj, në pjesën e dytë, folën edhe studiusë të tjerë, edhe studiusë shqiptarë, që meren më shumë me albanistik se me indo-europianistik. Aty kisha dhe unë një kontes timen, por unë e kisha më tepër në kontekstin e pritjes në opinionin publik të rezultateve të studimeve shqiptare. Në këtë kuptim që si përcillen nga opinioni publik
të rejat në fushën e albanologjisë. Qoftë ato që vijnë nga jashtë, qoftë ato që prodhohen brenda vendit. Për ta përmbledhur Ardian, domethënë autorët e artikulit të Science, por edhe të tjerët që ishin aty, në çfarë situash përfundimesh kanë arritur, shkurtimisht nëse mund t'i themi përse. Nuk ka përfundime, sepse gjithsa kush nga ata që foli ka teorinë vet. Ka një teori. Për shembull, teoria e këtij hackerit të artikulu Science është një jep një trajektorë të caktuar për Shqipen dhe për historinë, por një albanolog tjetër, goxha i njohur në fakt, ka bërë edhe punë të tjera, Matzinger nga austriak, ai kishte një qasje tjetër. Komplet, krejtësisht tjetër. Rëndësia ka që këto qasje u mblodhen në një kontekst, u vënë përballë njëra tjetrës, pati edhe ndonjë diskutim të frytshëm, por treguan që shkenca kështu procedon. Kështu procedon. Kështu procedon nëpërmjet ballafaqimit të pikpamjeve të ndryshme, por që i bashkon këto gjëra metoda. Po për këtë. Metoda. Ajo. Dhe pastaj për të mund ashtu siç e mendoj, po besoj edhe ju ndani këtë mendim me mua që në shkencë, ose as më tepër në këto shkenca që janë të vështira, janë merren me një argument ose me një problem që është te i vështirë për t'u identifikuar, nuk janë deterministe, pra nuk ka një përfundim, nuk arrihet një përfundim edhe asnjë nuk arrihet. Nuk thuaj që u arrit konsensus ose të shkruajmë tash konkluzionet e konferencës. U gjet, ajo që ne kishte humbur, nuk e di gjet. Konkluzionet e konferencës janë që puna vazhdon. Puna vazhdon. Ka kështu, ky është konkluzioni. Ska tjetër. Domethënë që shqipja është gjuhë indoeuropiane, kjo nuk diskutohet, por rruga nga ka ardhur. Si, nga ka ardhur. Jo, do më thonë rruga që ka përshkuar pastaj për këtë. Nuk bien dakord. Nuk bien dakord. Sepse dhe teza e këtyre të Science është një tezë revolucionare. Dhe vjen nga anash, nuk vjen nga tradita e studimeve komparativiste, sepse tradita ka një tjetër qasje. Ta e kanë të re. Dhe përpiqen të sjellin diçka të re. Kështu që ka një pjesë të ekspertëve në Evropë që e shikojnë pak me skepticizëm këtë. Edhe metodën nuk e pranojnë kollaj, sepse e konsiderojnë si një metodë matematikore që nuk që është e jashtme për lingvistikën. Mirë po, në fakt, është një fazë shumë fluide, sepse po hynë edhe inteligjenca artificiale dhe ka disa të dhëna të cilat vetëm me anë të kompjuterit mund të përpunohen. Sepse çfarë bëjnë ata? Ata i marrin të dhënat dhe i përsërisin, po me 10 mijëra herë ato variacionet, të cilat njeriu vetë nuk i bën dot. Ata i përsërisin derisa shikojnë ato prirjet e përgjithshme. Është një metodë që është përdorur edhe në biologji, po përdoret edhe në genetik. Domethënë ka dhënë rezultate në këto fusha dhe shpresohet që të japi rezultate edhe në lingvistikë. Okej. Okay. Mirë, dashur Ardi, një veprimtari tjetër që tërhoqi vëmendjen e opinionit publik ishte edhe një ligjërat që ju mbajtët dhe kemi kaluar te pyetja e dytë. Mbajtët një ligjërat që mbajtët te biblioteka e vjetër, jashtë kjo këtu. Te biblioteka e vjetër te salla Sotir Kolea, po aty tek jashtë kjo këtu. Dhe kjo ligjërat fokusoi rreth një argumenti që ju e keni trajtuar disa herë dhe në revistën Peizazhe të Fjalës, që është kriza e autoritetit në albanologji. Çfarë trajtuat aty në këtë ligjërat? Po, praktikisht u mundova të shpjegoj pak se ku qëndron autoriteti i dietarit. Si duhet ta kuptojmë dhe si vepron ky autoritet në krahasim me autoritetin e shtetit ose me autoritetin e fesë, ose të kishës ose të njeriu të urt fetar ose me autoritetin që ka babai në familje. Ka shumë lloje autoritete. Po, absolutisht. Ky dietar Foucault-ja i shpjegon shumë këto tek ajo tek ligjërimet, më duket. Jo, ka edhe një leksion të vetin për autoritetin që qarkullon në web, kështu, edhe e lidh edhe me autorin etj. Kështu po mua kjo e dijes më ka ngacmuar sepse ne në Shqipëri, edhe në vende të tjera kuptohet, por ne kemi pasur veçanërisht e asociojmë autoritetin me këtë figurën e shkencëtarit plak, kështu kupton që nuk i kundërshtohet kur fjala, kupton që e thresin vjen në prado kështu thon, hajde ulu i tregojnë ne kështu. Kemi pasur edhe ne figura të tilla, kemi pasur. Dhe kur vinte, domethënë thoshte ai dhe të tjerët, edhe distanca ishte shumë e lartë. Profesor Buda, profesor Çabej, profesor Demira kur vinin, na dukeshin kështu me vite dritë lart. Shumë e vërtetë. S'ka më nga këta. Jo. Por kjo nuk do të thotë që s'ka më autoritet, është ka ndryshuar autoriteti. Për shembull, në shkencë, jo vetëm në albanologji, por edhe gjetiu, tashi autoriteti ka kaluar më shumë grupeve.
të punës, institucioneve, institucioni që ka autoritetin, sepse shumë gjëra kryhen në grup. Po të shikosh vetë artikulli i Science, autorët atje për shembull janë 50 apo edhe më, zbaron ajo lista kur. Sepse jo, edhe, është shumë e çuditshme kjo, edhe këta që fitojnë Nobelin, nuk ka asnjëherë një të vetëm, janë 2-3 bile, mund të jenë edhe nga vende të ndryshme që takohen në një trajtim. Ka ndryshuar. Prandaj, ndërsa sot problemi është që autoriteti ka mbetur më shumë në institucionet. Dhe kur flasim për institucione dhe albanologjin, mendja të shkon tek Akademia e Shkencave. Për fat të keq, universiteti është jashtë loje. Komplet jashtë. Për fat të keq. Shumë çudi. Më bëj përshtypje një gjë që po e them si parantez, nuk kishte asnjë nga universiteti në këtë konferencë. Në këtë konferencë, në një kohë që indo-europeanistika jepet si lëndë atje, por nuk studiohet në institucionet e akademisë. Akademia nuk merret me indo-europeanistikë. Jo, nuk ka njerëj. Ka albanolog, po jo indo-europeanist. Në një kohë që ata japin mësim, dhe aty nuk kishte asnjë. Të paktën nuk pash njerëj, nuk e di. Po, jo, po ta referatu dhe kështu nuk pash njerëj. Po i shtoj kësaj që thatë ju, një argument tjetër që e forcon këtë që më thatë ju. Arben Merkoçi, profesor Arben Merkoçi, zhvilloi para disa kohësh një kongres të madh dhe është viti i tretë që organizon në një mënyrë të shkëlqyer duke sjell këtu, domethënë personalitetet më të shquara të nanoteknologjisë, të fizikës, ka sjell edhe Nobelist. E dish më thatë ai? Asnjë nga universiteti nuk ishte. Ç'bëhet kështu më herë? Asnjë nga universiteti në fund fare, tha, më than, se është edhe për të qeshur dhe ndoshta i shkon zoti Çyti, ta kesh parasysh këtë se mund t'ia raportojmë zoti Çyti, se u ankua njëri që andej, kupton? Pse serdi tha? Nuk keni vënë logon e universitetit në një nga ato postera. Okay. E vum tha menjëherë edhe atë. Po tani do ta shikojmë tha. Ja, nuk shkon kjo gjë, sepse ata kush e jep indo-europeanistikën atje? Si ka mundësi që të vinë gjithë këta koka në Tiranë dhe ky person? Unë nuk e di kush e jep. Mos vi që ti shikoj. Mos të sjell studentët, vinë edhe studentë vitit 4, se studentë vitit 4. Studentët dhe nuk i lirin se ajo salla ishte. Jo, po studentë vitit 4 pa kanë atë specializim. Po ja 4 koka i sillnin, sepse është shansi i vetëm që kishin për të takuar me këta që erdhën. Janë dietar të mëdhenj që erdhën. Asnjë nga universitetet, një kohë që ne mbaj mend, Shaban Demirel më thënë, kishim aty në jetë mësim. Po patjetër, po. Bile, kur kishim leksion me profesor Shabanin, e kishim ditën më të... Sot e kësaj dite, Shaban e Miraj mbahet si një nga autoritetet, vim prapë të autoriteti, i gramatikës historike. Kjo nuk është ka përcyer, jo, deri të shtëpë. Unë kam parë dhe atë gramatikën e Orelit, ka bërë dhe një gramatikë historike, Koles Topalli ka bërë. Po. Ato që ka bërë Shabani... Jo, nuk ka rjenë. Nuk. Në këtë kuptim, ka qëndronë lartës, monumental. Pa një autoritet. Asë një dy. Edhe, po, pra autoritetin që po thoshin, do më thënë autoritetin. Akademia. I mbetet akademisë. Dhe për mua, akademia sot po përjeton një kriz të këti autoriteti, me se duket nga simptomat që shikojnë në opinionin publik. Do më thënë, opinioni ka mendim të keq për akademin. Po. Është këthyër në një figur negative, hamar jo akademikat, ma hamar qa kur të bënin e gjë, ma e shtë, ju më betë, do më thënë, këtë të dvi turpë, që të asociohesh me akademinë që është e pa pranueshme, e pa pranueshme. Dhe unë në këtë ligjrat përpoja të shpjegoj një çik çfarë ka ndodhur. Pse duhet autoriteti? Duhet patjetër. Nuk është një gjë që ha jemi në demokraci tash kush pyet. Jo, përkundrazi. Duhet sepse ka nevojë dia, ka nevojë arsimi për autoritetin, sepse duhet të orientohet. Nga do shkoj këtej? Apo andej. Ka nevoj mediat, ka nevoj, sepse i kanë përmbytur, sharlatanët, dhe turbo albanologi. Amatorët, ignorantët, jo vetëm në albanologi. Po, ku do? Them, dhe më thënë, autoriteti në dije është prapë një temë aktuale, urgjente, bile. Unë përpoja pak ta shpjegoj edhe se si funksionon, dhe pse është dëmtuar, dhe si mund të restaurohet, dhe më thënë, ishte një ligjrat që zgjati gati një orë, dhe në fund ndodhi dhe erdhi një nga për turbo urbanologët dhe për ta zbukuruar, për t'i dhënë kuptim. Gati më than ti sikur ta kishe paguar atë, sepse ai erdhi dhe e përdore kështu si në PowerPoint, e kupton që ja. Ja. Po. Për këtë kishin fjalën. Ja. Shikoni, shikoni ta prit. Shikoni se ç'ndodh. Nëse autoriteti po, shkërmoqet, po. Unë nuk jam për autoritetin e verbër të imponuar. Jo. Por unë jam për ato autoritet që e bën të mundshme funksionimin e dijes, duke filluar nga kopshti i kalamajve deri në nivelin më të lartë, kemi nevojë për autoritet në mënyrë që të orientohemi, sepse përndryshe e humbasim fillin të gjithë.
Shikoj, dashur Ardi, unë do ta thelloj pak këtë që po e bëjmë edhe në formë diskutimi bashkë, do ta thelloj këtë që sa po më thart me një argument tjetër. Do me thëmë, institucioni akademisë ka, për të rritur autoritetin e ti, ka nevoj për grup, apo ka nevoj për njerës, ka nevoj për personalitet e tjere tjere. Jashtë këti institucioni, për shëmbu, je ti, apo Arben Merkoçi, apo Bardemiraj, apo të tjerë, më kupton, të cilët e kanë autoritetin, autoritetit tyre, kupton, nuk ka rënd. Bile është lloj referencë edhe për ligjërimin publik. Ti sa herë që vjen këtu të gjithë referohen ty, deri dhe akademia të mori, si tu është për të mbrojtur, kupton, të ble, si me thënë, si ata, si ekipet, kupton, për ndeshjet e Champions League, kupton, të bleu kartonin, të mori dhe për të luajtur me ty. Ndërkohë që, në momentin që ti do ikësh, më kupton, nuk je më atje, kupton, ti nuk asociohesh dot me akademinë, si kundër Arben Merkoçi. Pse është krijuar kjo ndarje kështu? Tashi, rastin tim e ka ndihmuar edhe revista, sepse revista ka shumë vjet që qarkullon dhe një farë mënyre ka krijuar një profil e vet dhe njerëz e kanë parë që nuk jemi si lavjerësi që të shkojë. Pa qartë. Kemi një qendrim tonin, që përpiqemi. Balon tabaket hoshin atë, sa e bukur. Kemi një integritet tonin që e kemi fituar me punë, në fakt. Edhe me pa u trëmbur nga influencat, nga gjërat dhe nga kështu. Kështu që unë kam përfituar nga kjo, në një kuptim. Se thonë që si gjithsesi domethënë e dim se kush është. Nuk është erdhi dje dhe nuk është se do shitet në rastin më të parë. Kjo më ka ndihmuar. Pastaj është kjo tjetra që duke mos qenë asociuar me institucionet e politizuara, po që marrin kanë këtë ngjyrë sido që të jenë. Kështu që problemi është që mua më intereson edhe mua, nuk po them, absolut. Që autoriteti ta marrë institucioni, jo njeriu, sepse ne kemi shumë qejf t'ia japim njeriu. Po, po, ta identifikojmë. Kjo është një gjë që ne duhet ta kapërcim me kalimin e kohës. Jo, edhe një gjë tjetër Ardi që duhet, si ka mundësi dikur për shkakun për të botuar te studimet filologjike në Zinim Radh, un kam pritur 6 muaj për të botuar. Po. Ku vajtën? Ku janë këto organe sot? Bëjmë redaksia që mbledhej aty kishte një filtrim të jashtëzakonshëm. Autoriteti si thua, mund të ruhet edhe nga këto botime. Ku janë sot këto botime që do të ishin në anglisht? Institucion, revista, institucion. Sot, për shkakun pse nuk ndjejnë nevojën unë apo tjetëri e tjetëri, që të zëmradhëm prapë të këto botimet akademisë. Ku janë ajo këta? Ajo do një regullësi revista, për shumë, kjo dhe dalë. Si që dilte atëherë, ishte fikse çdo 3 muaj dhe dilte revista. Ndërsa tani, më duket se nuk e ruajnë më këtë loj regullësi. E dhe nëzjeri, për shumë, 4 numra për njerë. Ose, nuk e di se si. Më të regon të Plasari, miku ima Aurel Plasari, për, i këshin kërkuar një artikull të një nga këto revistat, se s'po e përmend nëse se s'duhet ta përmend. Jam bajtën 6 muaj, kupton artikullin, dhe pas 6 muaj i thanë, shiko, kemi gjetur një dy gjëra që Aurelit, për Skënderbeun, dhe ishte diçka që është marrë një tërë. Nese, unë tash i dashur Ardi, duhet kalojmë tek çështja e tretë, janë librat që ju keni botuar, sepse ardhja juaj në Tiranë është asociuar, për fatin e mirë, edhe me librat që juve botoni. Dhe një ndër ta, është ky libri këtu, që ju e keni promovuar, në salën Alex Buda të akademisë, po unë po ja të regoj edhe njerë për publikun këtu, për altarët e Gjuhës Shqipe. Dhe një libër tjetër, në mbrojtje të arsyes albanologjike. Këtë e kam përgatitur unë. E keni përgatitur, por është një përmbledhje me shkrime, studime, ese nga autor që kanë kontribuar në revistë. Në revistë. Për këtë temë. Domethënë, këto janë shkrime të gjitha të botuara në peizazhet fjalës. Janë pjesë të njëjtit projekt, pa. Sepse ideja ishte që të mbanim një debat për këtë çështje në revistë, për një farë kohë, dhe e mbajtëm në fakt. Po. Po. Dhe në fund të debatit do botoj një përmbledhje. Por gjatë kohës që filloi ky muhabet edhe më përpara bile, unë doja të shkruaja një libër për këtë gjë, sepse unë vetë e kam pasur për zemër si çështje. Kam dashur që ta mbroj dijen përballë patjetër. Dije së rreme, surrogato, kundër dije, se të gjitha këto. Dhe me që edhe u përfshiva në këto debate, shumë seriozisht. Edhe në emisionin ADN që bëm disa... Po, kemi bërë, po. Mendova që mund të bëja një libër për këtë gjë. Kështu që pati një lloj lëkundje, kështu do bëjmë një libër apo dy libra, pastaj ram dakord me botusin që do dalin dy libra. Atë e botoi fondacioni, atë përmbledhjen. Ndërsa ky libër im është tjetër koncept. Edhe
përka struktura është tjetër, janë... është një ese vetme në theg, me ndarë në pjesë. Pra, libri ndahet, në, ju kini shëqërojt nga një hyrje, suksesi foshnjori revoltës anti-albanologjike. Po. Këtu kam përshtypjen që jeni marrë me suksesin, si tu ashtë me mediatizimin e të pruar që u bë kësaj. Pastaj sharmi i etimologjisë, pse i tërheq, mendoj. Po, ai ishte një artikull, një kapitull i gjatë, sepse kam shkruar shumë për etimologjinë. Si koncept, si veprimtari, sepse është etimologjia është e çuditshme, nuk është tamam kërkim shkencor, ka dhe një aspekt artizanal aty pak. Si kërkon ato këtu, edhe ka dhe një anë artistike, sepse ti gjen gjashmëria ose metafora ose gjëra dhe i qep bashkë këtu. Ka dhe një aspekt historik, historiografik, sepse ti, në fakt, me etimologjin, ose të paktën, po të punosh si që punon dhe Qabej, ti bën historinë e fjalës. Do me thënë, ti rrëfen një histori aty. Po, pa tjetër. Kur janë fjalë, që janë fjalë të rëndësishme të Shqipës, për shumë fjalë të fondit indo europian, ose vazimet vjetra e kështu, nuk mjafton vetëm thua që kjo e nga kjo. Jo, duhet të fudhesh thellë. Si del të ka autorët e vjetër, si del në për dialekte, fillon të diskutosh diferencat, pasaj tregon në historinë materiale, në qofse është fjala për një objekt, për shembull, do thua që ishte pjesë e kësaj vegle bujqësore, ose pjesë e veshë, ose gjitha këto. Aty brënda ka shumë gjëra që i përkasin disiplinave të ndryshme, por etimologu i mbledh të gjitha bashkë dhe i vë fjalën sipër si kapele. Është e bukur ajo si shkencë, por kërkon mendje të Poliedrike, duhet të dish shumë patjetër. Dhe të jesh në gjendje të sintetizosh patjetër. Sepse fjalori etimologjik standard, si ai që ka bërë Aureli ose deri diku dhe ai që ka bërë Colette Topalli, është një fjalor etimologjik, jep etimologji e tjerë, po është tjetër gjë që çabet, është histori e fjalës. Absolutisht. Histori. Aty ka dhe një narrativ që është e bukur, është një histori. Por gjithmonë me idenë për të zbuluar të vërtetën në bazë të ligjësive të fushës. Ne, në fakt, Ardi, se të shqit, me këtë që po të shqit ju më vjenë dërmënd të diçka tjetër, ne harrojmë që historia, në fakt, ose qytetrimi, është histori fjalësh, sepse përvoja jonë, mendimi ju, lidhet tek fjalët, dhe rruga, po të ndjekësh rrugën e një fjale ke zbuluar edhe kulturën edhe qytetrimin. Dhe nga kjo pikpame nuk mund ta shpjegosh shqipen, në qoftë se ti nuk njeh mirë ato rrugë që ka përshkuar, si thua, historia jonë, ose ato gjuhë me të cilat është përplasur Shqipja dhe se si na kanë ardhur ne. Dhe pastaj për t'i vendosur edhe një kontekst më të gjerë akoma, siç i vendoste Qabej për shembull edhe të tjerë. Po kjo joshja pastaj se ky sharm që ka etimologjia është si puna e atij sharmit pak edhe sensual, më kupton që të mund të kalosh deri edhe kështu në tërheqje, të gjithë i tërheq, sepse është ai preokupimi që kemi ne si kulturë. Kjo lidhet pak edhe me historinë që kemi pasur si popull, po dhe me nivelin ku jemi, me raportet me dijen e kështu, ne duam të dim origjinën. Ne duam të dim nga vjen. Pyetja e parë që i bëjmë dikujt, ose që i bënim, i thonë nga je. Nga je. Nga je. Kjo ka rëndësi. Kjo ka rëndësi, e kaluara, sepse e kaluara përdoret si referencë si për të kuptuar më shumë rreth dikujt. Po kjo pastaj mbizotron në të gjitha fushat dhe jo vetëm aq, po pastaj ajo vjetërsia e origjinës kthehet në vlerë, në një kohë që s'ka arsye pse. Përkundrazi, po të shikosh në biologji, për shembull, sa më të vjetra të jenë specie, aq më primitive janë, ëh. Për shembull, zhapiu është shumë më i vjetër se sa, ç'të them, tigri, u po kjo nuk i jep ndonjë përparësi, u don ndaj tigrit. Po. Zhapik më. Po. Prandaj po them, jo, është e çuditshme se si në disa fusha vjetërsia vetvetiu kthehet, konvertohet me njëherë në vlerë. A, e vjetër. Po, jemi të vjetër. Jemi të vjetër. Po, që njën kjo që jemi? Mos ndoshta, Ardi, unë mendoj, nuk e di se a ndani dhe ju këtë mendim me mua, mos ndoshta për shkak edhe të mungesave që kemi ne në fushat të tjera të kulturës, që të na identifikojnë se çfarë jemi, se s'kemë institucione të tjera nuk që ti tregon. Nuk e di, unë vetëm gjuhën. Ne nuk e kuptoj mirë kohën për faktin se duke qenë kultura jonë akoma i ka shumë rënë në oralitet. Oraliteti nuk e trajton mirë dimensionin kohor. Për shembull, po të shikosh datë ciklin e famshëm të Krishtit dhe Alil të Krishtnikëve. Aty nuk dimensioni kohor nuk di, i thup, sa vjetë janë këta? Po ti se di se në një vend ata zihen kështu me topuza e me kështu, në një vend tjetër nxjerr koburën ajë. Domethënë nuk kuptohet mirë se
ku janë? Si është ajo vija kohore aty? Nuk ka kohë në kuptimin temporalitet si që ka në narrativ në shkruar. Ne kemi akoma këtë gjithësot. Ne kemi një këshu që është e vjetër, është për te, dhe duham që të jemi atje, dhe kemi dhe të sotme. Më thonë, nuk kemi një vijë që bashkon, nuk kemi një proces që na sjell nga ajo kohë në të sotme dhe asë shkallë të këti procesi. Po është dhe një gjithë tjetër, që duha ta them, se më duket me rëndësi. Ne nga trojmë vjetërsin e gjuhës, jemi gjithmonë në fush, me vjetërsin e kohës kur kemi qenë në këto troje, me çështjen e autoktonisë. Kjo është një çështje tjetër, sepse ka degzime në politikë, në identitet e tjerë. Dhe më thënë, ne kemi qenë këtu që në kohën e nu, dhe më thënë, kur të bëjtëm kjo. Tjetër argument kjo. Absolutisht. Dhe kjo është një argument që ne e përdorim, bile ka një farë valencë edhe në politikë, dhe më thënë, që ne kemi qenë këtu para se të vini ju. Po. Duke si qesharake, po në fakt, përdoret, edhe ju themi dhe sërbë, po që kur erdhët ju në Balkan, ne ishim këtu, ishim që me Greqinë e vjetër, kështu më ka. Po s'ka lidhe me gjuhën kjo. Kjo është një lloj tjetër vjetërsie, është vjetërsie e një banimit të një territori, është territoriale. Dhe bukura është kjo që ne pastaj vjetërsinë e shikojmë si vlerë edhe si vlerë e zhvillimit, kupton ose si vlerë për tu imponuar të tjerëve, që ne jemi si thua më të mirë se sa ju. E di, këtu të ngatron dhe ai për emrin ne. Se ç'a do të thuash që ne jemi të vjetër këtu? Kush janë ata ne? Çdo më thonë. Ti s'ke lidhje me atë gjë, ti nuk ke, mund ti identifikohesh si shqiptar dhe shqiptar mund zgjatet shumë ai filli. Unë kur jepja teoritë e komunikimit analizoja premrat, prono kuptimin e premrave. Do thosha ne çfarë do të thonë ne? Do thotë unë dhe ata. Apo unë dhe ju, unë dhe ti, apo unë dhe ju. Pra nuk e asnjëherë nuk ose neja e madhështisë pastaj. Është bur neja. Neja është shumë e bur sepse nganjëherë është unë dhe ti, po jo ai. Jo ai, po. Ai është gjithmonë i përjashtuar unë dhe ti. Ose ne do të thonë unë edhe ata që më përfaqësojnë mua, kolegët e mi, po jo ne. Po jo ti. Ti jo. Ti je i përjashtuar, se të përjashton vetë. Janë i studiojnë këto. Po, teoritë e komunikimit. Teoritë e komunikimit shumë, është edhe pragmatika. Pragmatika gjuhësore. Po, po, kuptimi. Çfarë kuptimi ka? Domethënë ajo që e famshme që thonë që vetëm un mund të ekzistojë, tjerat nuk ekzistojnë, ndërton ti. Këto për emra ose shifters ose ambrejër i thon frëngjisht, janë organizojnë atë hapësirën e komunikimit. E komunikimit, po. Janë qoka që i thonë kështu. Po, po, po. Ankorimet, i thonë edhe ankorimet, ankorimet. Po, ato e organizojnë. Po, po, ato janë si ato skajet e horizontit në gjeografinë, veri, jug, po, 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 shumë e bukur. Shumë e bukur këtë. Mirë, po futet pasaj një ideologji më njëherë, sa ajo neja, po ta shikosh si përdoret në politikë, është diçka e pabesueshme. E pabesueshme që domethënë i ka humbur kuptimin e vërtet, nuk është ai kuptimi, se nuk ka atë kuptim. I dashur Ardi, unë të uroj shumë sukses, sepse biseda me ty ikën shumë shpejt, të uroj shumë sukses. Edhe një herë, regjizo, të lutemi ta fokusoj librin këtu dhe i ftoj miqtë emisionit tim që ta marrin këtë libër, ashtu siç edhe librat e tjerë të Ardianit, sepse lexohen jo vetëm për informacionin që kanë, por edhe për stilin, edhe për rrjetshmërinë, për narrativën, për bukurinë që kanë. Urime i dashur Ardi. Shumë faleminderit. Dhe miru takofshim edhe për bisedën. Faleminderit ti. Dhe miru takofshim në bisedat të tjera. Sa më shpejt. Ky ishte emisioni ADN. Miru pafshim në emisionin tjetër.